Qeveria duhet të dëmshpërblej me plot 13 milion euro pronarët e pallatit të shembur nga Inspektoriati Ndërtimor Kombëtar në vitin 2013 në qytetin e Vlorës. Vendimi është marrë nga gjykata e Strasburgut, e cila doli në përfundimin se qeveria shqiptare ka shkelur të drejtat e njeriut. Dhe për këtë arsye urdhëron që familjarët që kishin në pronësi hyrje të pallati të dëmshpërblehen. Pallati ishte në pronësi të Xhafer Risufit, vjerit të kryetarit të Partisë Demokratike Lulizim Basha. Sipas gjykatës së Strasburgut, pallati ishte i pajisur me leje të rregullt ndërtimi. Objekti që ushqen me shpërthim të kontrolluar ndodhi në afërsi të zonës së ujit të ftohtë në Vlorë.